sta dicur ca canduar na nia kishna Alepo. Sot, ajo këndo në një kishë në Banja Luk. Për të, e djela nuk kalon pa liturgji, donë se merat me muzik etno, psalmet janë dashuria saj e parë. Mnogo dugi je, to doživljavam nego kad pjevam nešto drugo. Pogotovo kad razmišljamo o suštini pojanje, šta je pojanje u crkvi? Pojanje u crkvi je da čovjek tu ja ne postojim kao ja, nego sam tu samo da pomognem da ljudi koji slušaju da se mole. I samim tim to je nama velika odgovornost. Rabu je rani, fela še jo izuni. Fima rajin husibatin hunaka skenani ala mijahi rahati rabbani. Në kishën ortodokse siriane, e cila është edhe një prej kishave më të vjetra në botë, fëmijët mësojnë për fenë dhe këndimin e psalmit nga mosha e hershme. Gjua përbën të vetmin dallim për kryerjen e kësaj shërbese, sepse në Siri përdoret gjua arabe. Në shërbimin e së dielës, Hilda shoqërohet me shoqjet e saj nga grupi etnik Dar. Pas liturgjisë, ato zakonisht shkojnë në një vend të qetë ku mund të relaksohen me këngë. Ajo tenton t'u mësoj edhe shoqeve të saj gjuhën arabe dhe psalmet bizantine, ndonse vetë ato pranojnë se nuk janë zënëse të mira. To su neki dijelovi u pojanju, Gospode pomiluj, na primjer, tako neke šale nas je pokušala naučiti, međutim nisam baš dobar učenik što se tiče arapskog jezika. Nekako uvijek ima razumijevanja da ponovi nešto 1000 puta ako treba i svako je od nas iz početka eto, daje svoj maksimum da nas nauči. Ajmo sad nešto, ajmo sad da ponovimo ono što je na arapskom što pjevamo iz Alepa. Može. Ajde, ja ću početi pa onda dajte one ison pa ćemo nastaviti. فوجل دخل فوق فوق فوجل دخل فوق وما ادري ما خد يا ما ادري القمر فوق والله ما ادري انت مرادي. Hilda ka shkuar në Evropë për të mësuar. Më 2011 ajo ka shkuar në Zagreb për të studiuar për farmaci dhe 2 vjet më vonë ajo ka kaluar në Banja Luk. Për shkak të luftës në Siri, ajo ka vendosur të qëndrojë në shtetin ku e ka përjetuar dimrin për herë të parë, ashtu si kurse rrymimin e ajrit. Në početku mi je bilo jako čudno i onda sa vremenom sam vidjela da malo po malo počela i meni da to pohvata. Pa sam i ja sad poštujem promaja i sve njegove posljednice. Ajo shpesh kujton vendlindjen e saj, Alepon dhe Sirin. Hercegovina ja kujton më së shumti shtëpin. Prvi put sam provala smokve u Trevini, to je bilo kao da sam u Siri. I to je ostalo veliki uticaj kod mene. I onda svake godine kad bude sezona, onda moji prijatelji iz Trevinje mi šalju te smokve da se podsjećam na kući. Këto pamje janë të 2 vjetëve më parë, kur ajo ka kënduar në shtëpi pas një vizite që u ka bërë prindërve.